Nderuar televizionist, përshëndetje dhe mirë se vini në emisionin Express për ditën e sotme. Amnistia penale është kryefjala e punimeve të sotme të Kuvendit të Shqipërisë, por jo vetëm. Për të folur pikërisht për aktualitetin politik të ditës dhe më tej, un kam të ftuar sekretarin për çështje zgjedhore dhe ato ligjore në opozit, zotin Ivi Kaso. Përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje, faleminderit juve për ftesën. Të paktën në Kuvend duket se është kthyer normaliteti. Ja arriti qëllimit marrëveshja që palët tashmë diskutojnë në foltore, edhe pse ka disa tentativa bllokimi nga një palë tret që është zoti Basha. Besoj i arriti qëllimit që ndresa disa mujore e deputetëve të opozitës me qëllim pikërisht këtë që është arritur ose të paktën ka premisat që po arrihet dhe rikthimi i normalitetit, jo vetëm punimet e kuvendit, por në përgjithësi në jetën politike, në mënyrë që partitë politike të bëjnë atë çka është misioni i tyre, pra të përçojnë zërin e qytetarëve, deputetët të përçojnë zërin e të zgjedhurve dhe të flasin në fund ditës për çështjet që kanë rëndësi për shqiptarët. Sikundër është edhe kjo që ju përmendët, çështja e amnistisë, e cila është temë shumë sensitive, jo vetëm për persona të cilët vuajnë dënimin në burg ose që janë në burg për shkak të marrjes tyre ndike penale, pra të paraburgosurit, por edhe për një pjesë të mirë shoqërisë, të cilët e kanë pasgjithshmërisht jetën të lidhur ose interesat të lidhura me këtë kategori, familje, të gjithë pjesa tjetër e cila afektohet. Dhe duke qenë që sensitiviteti i temës ka qenë i lartë dhe duke qenë që jemi në një vend për hir të së vërtetës i cili është në kushte të jashtëzakonshme, pasi përgjithsisht praktikat e mira dhe vendet me demokraci të konsoliduar kanë një raport normal, persona është paraburgosur me ata që vuajnë dënimin, pra që janë dënuar me vendim të formës prerë, ku të paraburgosurit përgjithsisht nuk e kalojnë 30% përqindjes të dënuarve, pra të personave që janë duke vuajtur dënimin. Pavarësisht kushteve krejtësisht pamjaftueshme që ka sistemi penitenciar në Shqipëri, raporti është krejtësisht i përmbysur, pra në shumësinë e gjithë personave të cilët janë sot popullojnë burgjet, të cilët janë të mbipopulluar për hir të së vërtetës, raporti është minimalisht 60% personave të cilët presin ende një vendim, qoftë shkallës së parë ose vendim të apelit. Ju jeni avokat profesor, pra që janë, të ndalemi pak këtu, pse ndodh kjo? Është diçka tradicionale, kam përshtypjen unë. Le të themi ndër vite e një situatë. Deri në vitin 2013, sigurisht ka qenë një situatë e ngjashme, por një situatë e cila është përpjekur që të përmirësohet, jo vetëm për shkak të investimeve që qeveria atëshme bëri për sistemin penitenciar, por edhe Bashkimi Evropian financoi disa nga burgjet të cilat sot janë ato me standardet më të mira, siç flasim burgu i Shkodrës, burgu i Fierit, burgje kreqësisht të rinj, të financuar nga Bashkimi Evropian vitin 2013-2014. Edhe para burgimi Vlorës, ka pasur pak më herë. Po, dhe një pjesë para burgimeve. Por, le të themi, ka patur një ndryshim kursit të qeverisë edhe të politikës penale të qeverisë të mbarshme, të qeverisë Rama 1, Rama 2, vazhdojnë sot me Rama 3, por edhe të prokurorisë falë edhe ndryshimeve ligjore, të cilët intensifikuan, le të themi, ndjekjen penale duke konsideruar si mas të përshtatshme për persona që ndiqeshin penalisht, burgun, ju kujtoni referenin e qeverisë Rama 1, veçanërisht burg për ata që ndërtojnë paleje, burg për ata që nuk paguajnë energjinë, burg për këtë, burg për atë. Dhe sistemi arriti në një fazë mbi popullimin nga e cila nuk arriti dot që të çlirohet. Kjo për shkak edhe të amnistisë fundit penale e cila ka qenë në mos kujtoj të paktën para 6 vitesh, le të themi në përgjithësi amnistia penale veçanërisht për personat që kanë janë duke vuajtur dënime të lehta ose për persona të cilët janë në paraburgim, në përgjithësi bëhet në mënyrë më frekuente për të shfryrë edhe një çik presion të madh që ka gjithë sistemi. Për shkak të kushteve të jashtëzakonshme, kujtojmë këtu dhe mbi popullimin dhe sforcimin e sistemit edhe mbas protestave të vitit 2019, protestat një vjeçare të opozitës, ku një pjesë e mirë e opozitarëve u ndoqën penalisht, një pjesë e mirë e tyre përfundojnë në burgje ose në paraburgim, le të themi dhe të proceseve zgjedhore të cilat patën gjithashtu dhe ato një ndjekje momente ndjekjes të forta penale, cilët kanë afektuar një pjesë të mirë të protestuesve të opozitës ose të mbështetësve të opozitës. Problematika ngeli jo vetëm rëndua, po ngeli dhe pas zgjidhur, pra nuk ishte ajo klim normale politike që do të lejonte adoptimin e një amnistie fiskale siç ndodh, më fal, amnistie penale siç ndodh rëndom. Ishte momenti i duhur për ta bërë. Parimisht opozita kishte shprehur qëndrimin pro amnistis penale me kushtet, cilat u materializuan dhe në amendamentet e sotme, pra të mos përfitojnë disa kategori personash, pra ata që vuajnë dënime
për krime të rënda, vrasje, terror, krime që lidhen me marrëdhëniet familjare, sidomos persona të tjerë të cilët për shkak të pozitës tyre të posaçme ose të veprës penale që kanë kryer ishin në jurisdiksionin e SPAK-ut dhe gjykatës posaçme, pra pa, të përjashtohej krejtësisht. Zoti Basha ka ngritur akuzat fortë. Ngrit dhe sot pa të drejtë, un shpresoj që zoti Basha ta ketë lexuar minimalisht atë të cilën ka dalë që ta sulmoj, por po ta lexonte do të shifte që edhe ndoshta edhe në kundërshtim me këto teknikat më të mira legislative të draftimit, është theksuar dy herë për t'a bërë të qartë cili do që përjashtohen shprehimisht dhe nuk përfitojnë nga amnistia në asnjë mënyrë kjo kategori personash, cilët bien në jurisdiksionin e SPAK-ut dhe gjykatës posaçme, në cilin do fazë të procesit qofshin ata, pra qoftë të dënuar me vendim të formës prerë, qoftë të dënuar me vendim të shkallës parë jo të formës prerë dhe qoftë edhe persona për cilët sapo ka filluar procedimi, pra që ka filluar procesi gjyqësor, ka shkuar ende mtej amendamenti i opozitës, ka përjashtuar nga amnistia të gjithë personat që kanë detyrim deklarimin. Pra, edhe personat cilët për shkak të pozitës tyre nuk bien në jurisdiksionin e SPAK-ut, përsëri mjafton që të kenë detyrimin për deklarim, tatimor, doganier, në punës të administratës nivelit të lartë, cilët kanë detyrime deklarimin në ILDKP, që të gjithë ta persona, sipas amendamentit të opozitës, nëse do të miratohet në këtë lloj forme, përjashtohen nga amnistia dhe përfitojnë vetëm ato kategori të cilët duhet përfitojnë dhe përfitojnë tradicionalisht nga amnistia, pra që janë personat në paraburgim ose që vuajnë dënimin për krime të lehta, personat cilët u kanë mbetur një afat i shkurtër dënimi ende pashlyer, pra që janë pothuajse të riintegruar në shoqëri, që është e ka përfunduar misionin e vet në teori dënim penal, si dhe shfryn në një mënyrë të konsiderueshme atë barë të rëndë që ka sistemi penitenciar që un për shkak të detyrës edhe si avokat e njoh për fat keq edhe nga brenda, pra si funksionon gjërat brenda dhe bie edhe akuza tjetër që edhe majoranca nuk do të nxjerr nga burgjet ish drejtues të saj që mund të kenë një fakt ka patur një tentativë, kjo ishte ajo çka alarmoi opozitën, një version të amnistisë i cili për fat mirë u bllokua fal reagimit të shpejtë të opozitës, ka patur një tentativë për të përfshirë disa kategori personash të cilët ishin të dënuar nga gjykata e posaçme, pavarësisht numrit jo të madh të personave që përfitonin edhe me atë amendament, gjithsesi kjo ishte e palejushme si parim për opozitën, asnjë zyrtar i dënuar ose në ndjekje penale ose në proces pranë gjykatës posaçme për shkak të le të themi inicimit të këtij procesi nga SPAK-u, pra që ndiqet penalisht për krime të rënda të korrupsionit, të veprave të tjera të rënda penale që kryen, gjithë ato që akuzojmë me të drejtë neve majorancën, asnjë prej tyre, pavarësisht masës dënimit që mund të kishte marrë, nuk mundet që të përfitoj nga amnistia. Në momentin, fjali e fund, në momentin që drafti ka ardhur, le të themi, si që u tha dhe ditë në sotme, gjatë punimeve edhe të plenares, ka ardhur në formën e kërkuar dhe të pranuar nga opozita, opozita është sigurisht e përkushtuar që të japë votën pro kësaj amnistie. Por kryefjala e marrëveshjes dhe bashkëpunimit kanë përshtypjen që do mbetet reforma zgjedhore. Sigurisht është ajo edhe më e rëndësishmja, le të themi. Reforma zgjedhore është një ushtrim shumë i rëndësishëm, i cili që prej vitit 2001 minimalisht ka një traditë bashkëpunimi, ka një traditë bipartizanizmi, e cila për fat keq u shkel në vitin 2020 mbasi majoranca dhe opozita së bashku miratuan ndryshimet e kodit që u konkretizuan në marrëveshjen e 5 qershorit, ato ndryshime të cilat e përmirësuan ndjeshëm kodin zgjedhor dhe u përshëndetën edhe nga faktori ndërkombëtar, in primis nga sekretari amerikan i shtetit Pompeo, gjë e pandodhur ndonjëherë në traditën e bashkëpunimit majorancë-opozitë në këto 30 vite tranzicion dhe demokraci. Për fat keq, vetëm pak muaj më vonë, kryeministri dhe lideri i majorancës me forcën e kartonit dhe duke peshkuar vota, shkoi dhe ndryshoi kushtetutën, duke ndryshuar aspektet të rëndësishme të procesit zgjedhor, ndër të parat formulat e koalicioneve, pra siç ka qenë tradicionalisht, e koalicioneve me listë përbërë, kush partit vendosin të garojnë së bashku, por secila kishte listën e vet, paraqiste listën e vet. Dhe se këmbulli ka shumë të shkëlqyer, se për ta kuptuar me qytetarët, është një artificë, është një artificë, jo, të bëni koalicion, po është një artificë nëpërmjet të cilit kryeministri duke ndryshuar rregullat e lojës në mënyrë të njëanshme, lideri i majorancës, kujtojmë këtu që në marrëveshjen e 5 qershorit ka patur në dokumentin e miratuar nga palët të nënshkruar pranë ambasadës amerikane
Ka patur një paragraf i cili deklaronte që palët nuk kanë dakord për ndryshimin e sistemit, pra palët angazhoheshin që do futeshin zgjedhje që ishin vetëm pak më larg me të njëjtin sistem, siç ishte me të njëjtat rregulla loje, dhe vetëm pak muaj më vonë, siç e thash, u ndryshua kushtetuta, duke ju pamundsuar partive që të garojnë së bashku në koalicion parazgjedhor, por secila me listën e vet, sepse kemi një kryeministër si një pjesë e madhe shoqërisë që thonë artikulojnë listat e hapura, ndërkohë që është po ky kryeministër që ka mbyllur listat për partitë politike. Qose zgjedhësit duhet kënë të drejtë të zgjedhin cilindo garus për deputet, cilindo përfaqësues tyre në një listë partie politike, përse të mos kënë të drejtë ta bëjnë këtë gjë siç e kanë bërë që prej vitit 2003, duke zgjedhur në radhë të parë partinë e tyre brenda koalicionit. Me ndryshimet që u imponuan, partitë sigurisht mund të garojnë së bashku në një koalicion, por garojnë me një emër të ndryshëm që nuk përfaqëson asnjë prej partive, dhe mbi të gjitha zgjedhësit i prekludohet mundësia që të japi votën për partinë që do brenda koalicionit. Pra do të japi brenda koalicionit. Pra do të zgjedhësi sot voton për koalicionin X dhe jo për Partinë Demokratike brenda koalicionit. Kjo krijon një sër problematikash, përveç se shformon sistemin, por krijon një sër problematikash. Në radhë të parë cënon lirinë e zgjedhjeve për të zgjedhur partinë politike që ata duan. Së dyti i pamundson partive politike që të tregojnë përmjet procesit votimit, nëpërmjet procesit zgjedhjeve, që është matë të zgjedhjeve, që është matë si i vërtet i forcës tyre, i nivelit tyre të përfaqësimit, të tregojnë fuqinë e tyre elektorale. Askush nuk e di sot, duke raportuar me zgjedhjet e fundit, pavarësisht se partitë kanë mekanizma të brendshme që mund t'i masin, sa është numri sakt i votave që ka marrë Partia Demokratike brenda, sa është numri votave që ka marrë Partia Republikane ose sa është numri votave që ka marrë Partia Bashkimit për Drejtat e Njerëzit, le të themi, sigurisht nuk i pengon partitë, por sistemi që ne kemi patur nga viti 2003, i cili deri në vitin 2003 ka njohur të dyja format e koalicioneve, pra koalicionin edhe me listë përbashkët, edhe me listë të përbër, siç u imponua tani, deri në vitin 2008, më pas në vitin 2008 e kemi patur koalicionin me listë të përbër, siç e kishim deri në vitin 2020, dhe në vitin 2020, me të shirë të lapsit... Me sa kuptoj unë, ju dhe kom gullin që ta riktheni këtë gjë. Është kërkesë jona, është e artikuluar. Qëfar ju sjell ju, ka një loj avantajin, logarisni ju, ose parashikoni se mund t'ju avantajoj? Atere, në qose nuk do t'ishte kjo logari, t'jeni të sigur që kryeministri Rama nuk do t'kishte patur mundësin të formonte asë Ramën 2, asë Ramën 3. Kjo në bazë të rezultatit të votave në dy proceset, pra edhe në 2017, në qofse do të ishin lejuar që të garonin partit me koalicionet në mënyrën si ishte shkruar në kod, Edi Rama, Partia Socialiste, nuk e bënte dot majorancën e vetme, dhe të njëjtin gjë do të ndodhte dhe në vitin 2021, ku përsëri, pavarësisht rezultatit që mori opozita, pavarësisht rezultatit që mori Partia e Lirisë sot, ose LSI-a, në atë kohë, pavarësisht rezultatit që mori PSD-ja, Partia Socialiste nuk arrinte ta kalonte limitin e 69 mandateve në bazë të formulës vjetër. Kështu që është një llogari që e ka bërë e para majoranca, e ka parë që në dy rastet nuk ishte fituese dhe herën e parë e morën tryez me Lulzim Bashën në marrëveshjen e 17 maj, sepse është folur për shumë aspekte të marrëveshjes 17 maj. Kujtoj ju në 2009-ën 66 morët, ju deshën 4 të LSI-s atëre. Jo, morëm 70. Po pra me, ishim 70, LSI-a garoje vetëm kishte 4 mandate, Partia Socialiste mori 66 mandate, Partia Demokratike që garoje vetëm mori 70 mandate. Por ishte me sistemin e pa ndryshuar. Jo, në 2009 ishte me këtë sistem. Po, pra, me sistemin, le të themi, me koalicionet me listë të përbër, po partitë garuan në koalicion, në bloqe koalicionesh, po e përmend për lehtësi, partitë drejtuese të koalicioneve dhe bloku i drejtuar nga Partia Demokratike mori 70 mandate. Bloku i drejtuar nga Partia Socialiste mori 66 mandate, bloku i partive i drejtuar nga Lëvizje Socialiste për Integrim mori 4 mandate dhe në pas u bë koalicioni pas zgjedhor. Askush nuk e ndalon dhe askush nuk ka asgjë për të thënë për koalicionin pas zgjedhor që bëhet mbasi ka dalë rezultati. Por minimalisht ne duhet të kthehemi në formatin e koalicioneve që kemi pasur që nga viti 2003, ku zgjedhësit të jenë të lirë në radhë të parë të votojnë për alternativën politike dhe për partinë në radhë të parë që ata i përfaqësojnë. Dhe jo tash vendosim diskutimin te pika e fundit te lista e zgjedhjeve si duhet të jetë e hapur e mbyllur, pjesërisht e hapur, pjesërisht e mbyllur etj etj. Pra, kemi edhe një artific edhe në artikulimin e diskutimit publik, që sa është ngritur. Sa gjatë ka që për ta fokusuar vëmendjen nga problemi i rëndësishëm dhe për ta çuar te gjëra të tjera. Se ka kërkesa nga më të ndryshme të zhbëhet marrëveshja 2008-s, të kemi Shqipërinë me një hartë zgjedhore, me një zonë zgjedhore, ka proporcional kontar. Palët qasen në tryezë me interesat tyre, të cilat pjesën më të madhe të kohës reflektojnë parimet në cilat ato janë mbështetur, por shoj her pas here reflektojnë edhe interesa pragmatiste që lidhen me rezultatin elektoral që palët shpresojnë të kenë në procesin e ardhshëm zgjedhor.
Neve jemi konsekuent në kërkesat tona, në radhë të parë për të rikthyer dakordsinë e fundit, sepse gjithë ky ushtrimi për bashkë, gjithë ky nën komisioni për reforma që do të fillojë me reformën zgjedhore, është një mekanizëm i cili synon të krijojë dakordsi, synon të krijojë konsensus. Dhe qëndrimi jonë është që të rikthehemi te konsensusi i fundit që kemi patur, konsensus e cilat kanë prodhuar reforma zgjedhore që pavarësisht problematikave tyre kanë siguruar rotacionet të pushtetit. Këshilli politik. Normal. Këshilli politik. Të kthehemi te produkti i këshillit politik që u firmos dhe u bekua me dakordsinë e ndërkombëtarëve dhe që aty të vazhdojmë në rrugën e konsensusit. Sinjale sigurisht, cilat janë nga shumica. Deri tani nuk ka ende ndonjë sinjal, ata në momentin që ne nuk kemi qenë të përfshirë pra në komisionin e reformës zgjedhore, që nuk jemi lejuar të përfaqësohemi në formatin dhe në pjesëmarrjen e duhur, kanë paraqitur disa propozime të tyre, të cilat nuk i preknin këto çështje, të cilat neve i kemi kardinale. Kemi kardinale çështjen e koalicioneve, kemi kardinal çështjen e bërjes efektiv të votimit të shtetasë shqiptare me banim të përhershëm jashtë vendit, nëpërmjet mekanizmash, një pjesë që kodi i ka sot dhe një pjesë mekanizma të reja, së bashku me mbështetjen e diasporës, cilët nga anë tyre kanë propozuar një projekt ligj, duke e shkputur këtë proces nga kontrolli qeveritar, sepse ka një aspekt të procesit që mënyra se si është formatuar sot legjislacioni janë nënshtron kontrollin qeveritar. Ne duam ta bëjmë efektiv tani për këtë zgjedhje, por duke shputur krejtësisht nga kontrolli qeveritar dhe kemi gati propozimin. Çfarë kontrolli qeveritar që duhen regjistruar te Elbenia? Kontrolli qeveritar është në dy aspekte. Okay. Në radhë të parë procesi i regjistrimit, kemi një ligj të vitit 2016 që synon regjistrimin e detyrueshëm të shtetasë shqiptar me banim të përhershëm jashtë vendit, që nuk ka ndonjë gjë të keqe në thelb, nëse do të ishte implementuar. Pra kemi që nga viti 2016 që kemi ligjin dhe deri sot që jemi 2024, kemi është viti i 8, është viti 8 brenda cilit procesi duhet kishte mbaruar disa herë. Si t'ia bëjmë produkti, është pak edhe voluntarizëm këtu me. Duam s'duan ata. Jo. Ligji parashikonte mekanizma, por gjithsesi nuk e ka implementuar qeveria se si ka interesuar, nuk ka dashur kur ta bëj këtë gjë. Dhe ja ka lënë fajin opozitës, ka dalë ka thënë ministri për diasporën atko, deklaratë shumë qesharake, Pandeli Majko ka thënë që shikoj se opozita nuk do votimin e shtetasë shqiptare me banim të përhershëm jashtë vendit. Ndërkohë që detyrimin A që ka qeveria, majoranca për ta plotësuar, që ta bëj efektiv nuk e ka plotësuar. Tani, në vitin 2020 kur u kërkua feedback qeverisë sa kishte plotësuar këtë detyrim, dolën dhe thanë që kemi vetëm 3.000 rekorde, pra 3.000 shtetas nga më shumë se 1 milion shqiptarë me banim të përhershëm jashtë vendit. Dhe sot që jemi në 2024, nuk rekordojnë në shifra, del kryeministri përpara një muaj dhe thotë kemi 18.000 rekorde të regjistruar, 18.000 shtetas. Del ministri i Brendshëm që ka detyrë funksionale, le të themi se në jurisdiksionin e ministrisë ti e bie kjo proces, dhe thotë kemi vetëm 12.000. Pra në 2 javë ikën 6.000. Tani është një proces në cilin ne nuk kemi dyshim që këta 12.000 që kanë regjistruar, jo vetëm i kanë filtruar, por i kanë patronazhuar, në mos kanë regjistruar vetëm patronazhistët e tyre. Ky është paragjykimi jonë, të na provojnë, që e kemi gabim. Ky është paragjykimi jonë. Jemi të sigurt që kanë regjistruar vetëm patronazhistët e tyre në gjithë vendet ku ata mendojnë që kanë elektorat. Gjithsesi, ligji parashikon që këtë proces, kodi zgjedhor që kemi sot, marrveshja 2020-s, e kemi të implementuar që këtë proces duhet ta bëjë KQZ-ja. Pra KQZ-ja ndërton sisteme dhe ka të ndërtuar Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, ku vetëm shtetasit në banim të përhershëm jashtë vendit, nëpërmjet komunikimit elektronik, aksesojnë sistemin me të dhënat e tyre biometrike dhe regjistrojnë ata që kanë dëshirë për të votuar në zgjedhjet e radhës. Pra ta shkputim krejtësisht nga kontrolli qeveritar. E bën dot KQZ-ja këtë? E bën, e ka gati sistemin. E ka gati sistemin dhe njëkohësisht momenti dytë, të cilin qeveria synon ta kontrollojë, procesin e sjelljes së fletëve të votimit nëpërmjet postës shqiptare, që gjithçka mund të jetë, por një institucion i pavarur dhe apolitik nuk mund të quhet, duke filluar nga kreu dhe deri te e kemi me eksperiencë këtë. Gjithsesi nuk po ndalemi të kriminalizojmë institucionet. Pa rëndësi ka sot që flasim, sot që flasim. Dhe ka mekanizma të tjerë që i kanë vendet e tjera më të zhvilluar. Pse nuk e bën KQZ? Se më jemi ke KQZ. Mund ta bëj dhe KQZ. Pse se bën KQZ këtë gjë? Mund ta bëj dhe KQZ. Jemi të hapur. Është jo, e kam fjalën KQZ, për sa kohë ju thoni e ka sistemin, KQZ është institucion i pavarur, çfarë pret që ta bëj? Duhet ta bëj pikërisht. Do autorizimin ligjor që të fillojë të funksionojë ky sistem i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, të fillojnë të funksionojnë gjithë ato garancitë që një pjesë i ka ligjit zgjedhor dhe një pjesë tjera do të ketë rregulloria ose sistemet e operimit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për ta shkputur këtë proces nga kontrolli i qeverisë dhe për ta bërë fair dhe të paanshëm. Këto të dyja janë kërkesat tuaja kryesore? Jo, fola për prioritetet.
prioritet. Kemi votimin e detyruar. Si që kemi thënë, është një ide cilën Partia Demokratike ka spaku një vit e gjysmë që artikulon votimin e detyruar si në vendet tjera të botës, vendet zhvilluara, të cilat për të parandaluar fenomene trusnimit të zgjedhjeve, për të parandaluar fenomene tjera, të cilat në Shqipëri janë shumë të rënda, se kujtojmë këtu që raportet e Odirit në dy zgjedhjet e fundit 2023 dhe 2021 të detyrohet, domethënë të jetë votim me detyrim. Shteti si shqiptar e ka detyrim votimin. E ka detyrim pjesëmarrjen e zgjedhjeve. Detyrim pjesëmarrjen e zgjedhjeve, në të kundërt xhobitet nëse nuk mund të votojë për arsye të papërligjura. Greqia, shtet afër, ka Belgjika, ka eksperienca pa fund në botë, të cilët e kanë votimin e detyruar, çka parandalon një fenomen shumë të frikshëm dhe shumë të shëmtuar nga ana tjetër, që është ai jo vetëm i blerjes së votës, por mbi gjithë i blerjes së drejtës për të votuar. Pra kemi patur raste pa fund, një pjesë e mirë janë bërë publik pikërisht. Shteti synohet që të jetë incentivi që shtetasit të mos shesin më të drejtën e tyre për të votuar. Pra nuk mund të shkojë dikush nesër dhe t'i thotë në lianit që më jep kartën tënde të identitetit, nuk ta kam besën çfarë do bësh atje te kutia e fshehet vetëm, por thjesht më jep kartën tënde dhe pasaportën. Merr lekët dhe do t'i kthej një ditë mbas. Është fenomen më i përhapur nga sa ju mund të mendoni dhe afekton shumë shqiptar. Besojmë që është një propozim që është në linjë me standardet e pranuara të OSBE-s dhe të Odirit, dhe që ka për të qenë shumë efektiv për Shqipërinë dhe ka për të rritur edhe pjesëmarrjen në votime. Pastaj zgjedhësit shkojnë të votojnë alternativën më të mirë në dhomën e fshehtë. Tjetër? Kemi përkushtim për të forcuar kornizën penale për sa i përket çështjes së ndjekjes së krimeve zgjedhore, veçanërisht krimeve zgjedhore të cilët le të themi materializohen nëpërmjet bërjes një të pushtetit. Do i mbushin burgjet prapë. Pushtetit shtetit. Burgjet vetëm për ata që mbyllin syt dhe vendosin që të vjedhin zgjedhjet duke shfrytzuar në këtë rast burimet e administratës ose duke shfrytzuar atë pozitën e tyre të privilegjuar që jep qenia në punë shtetëror. Ne s'kemi asgjë me në punë si shtetëror ose me këdo që synon të përfshihet në mënyrë aktive si qytetar. Kanë shkuar në jashtë ushtrimit të funksionit në fushat. Komisioner kanë shkuar, komisioner nuk kanë pengesë kalise në momentin që pezullojnë funksionet tyre për të shkuar numërues komisioner jo, që kanë thënë që kanë përfunduar në burg se kanë manipuluar apo kanë abuzuar nuk me flasim për atë që për t'i bërë nder në Lianit ose Ivit votën e partisë sigurisht se po tolerojmë atë pastaj po sigurisht dhe janë bërë kallëzimet penale në të gjitha rastet për verifikimin bazë zgjedhor për këta njerëz, por flas për persona të cilët kanë në dorë dhe kanë padur mundësinë që në zgjedhjet e fundit të influencojnë thellësisht proceset zgjedhore nëpërmjet funksioneve të larta publike që ata kanë mbajtur dhe nëpërmjet vënjes dhe shpërdorimit të atij funksioni publik në funksion të marrjes së rezultatit zgjedhor në zonat caktuara. Kemi patur drejtor, kemi patur njerëz të veshur me pushtet, kemi patur zvonc ministra, kemi patur drejtor drejtorisht, të cilët gjithë makinerinë e pushtetit e kanë vënë në dispozicion të fitores elektorale në zonat caktuara. Ndryshim sistemi, listat hapura. Jemi të hapur për të diskutuar gjitha. Neve jemi ata ose të paktën unë dhe së bashku me disa kolegët e mi, jemi nga ata skeptikët që nuk besojmë që ndryshimi i një gjëje të vetme sjell lumturinë, pra e përmirëson rrinsisht procesin zgjedhor. Janë një tërësi gjëra që duhet ndryshojnë. Sigurisht kjo nis nga garantimi i procesit zgjedhor në radh të parë, i cili ka degraduar frikshëm veçanërisht në dy proceset e fundit zgjedhore, siç e thotë edhe raportet e OSBE Odirit. Më pasi paragjykim të ulemi të flasim se cili sistemi më i mirë që i shkon Shqipërisë, nuk kemi tabu për asnjë gjë, sikundër nuk kemi ndonjë merak që të rriqemi nga diskutimi i ditës ku në një moment caktuar sistemi proporcional kombëtar ose listat e hapura mund të jenë tema më në mod dhe një muaj më pas mund të mos jenë. Neve jemi të prirur që të bëjmë atë gjë që garanton procesin zgjedhor në mënyrë që vota të shkojë atje ku është nisur, po ku është nisur nga shtëpia, jo aty si ndryshohet përpara se të vëjë në qendrën e votimit, të numërohet drejt dhe vullneti shqiptarëve të përkthehet drejt. Më pas për gjithë gjërat e tjera mund të flasim. Dhe unë të falenderoj që ishim me mua në studio. Ishte Ivi Kaso, ishte Express edhe për ditën e sotme, ju takojmë nesër në të njëjtën orë bashkë me Lutakofshin.